Përshëndetje zonja dhe zotrinj, ju ftoj që të ndiqni edicionin e orës 17 këtu në Radio Televizionin Ora News. Njemi fillimisht me titujt kryesor. Sekustrojnë llogarit bankare të gjyqtares së gjykatës së lartë Majlina Andrea, akuzuar për korrupsion. Me kërkesë të organit të akuzës, gjykata e lartë ka pranuar kërkesën e prokurorisë për sekuestrimin e 50.000 eurove që ishin në llogarit bankare të bashkëshortit të saj Odisea Andrea në 2 banka të nivelit të dytë. Aplikimet për regjistrimin në universitete për maturantët nisin në datën 29 korrik. Ministria e Arsimit publikon skemën për mënyrën se si duhet të procedojnë ata. Ndërkohë në datën 5 shtator, institucionet e arsimit të lartë, publik dhe jo publik, do të shpallin fituesit. Mbi 8.000 ushtarë të arrestuar në Turqisit përfshirë në tentativën për gru shteti përbëjnë vetëm 1.5% të personelit ushtarak. Fuqistët arritën që të marrin nën kontroll 35 avion, 37 helikopter, 172 makina dhe 74 tanqe, ose thënë ndryshe 7% të inventarit të makinerive ushtarake. Do të vjojmë tani gjerësisht me informacionet. Palët politike në Shqipëri janë rikthyer punës për reformën në drejtësi për të miratuar sa më shpejt projekt ligjin e vettingut. Euralius ka kërkuar që ky ligj të miratohet brenda korrikut, pasi vettingu është institucioni më i rëndësishëm dhe i paraprin gjithë implementimit të reformës në drejtësi. Por debati mes Partisë Socialiste dhe asaj Demokratike për procedurën e miratimit dhe ndonjë përplasje mundshme për thelbin e ligjit ka vënë alarm kryetarin e Kuvendit Ilir Meta, i cili ka ndërprer vizitën zyrtare në Shtetet e Bashkuara dhe është nisur me urgjencë të drejtë Shqipërisë si gardian i konsensusit. Rreziku i prishjes së konsensusit për reformën në drejtësi ka vënë alarm kryetarin e Kuvendit Ilir Meta, i cili ka ndërprer vizitën zyrtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të kthyer urgjent në Shqipëri. Zyra e shtypit e kryeparlamentarit njofton se Meta e ka ndërprer vizitën me qëllim për të sqaruar atë që ai e cilëson konfuzionin e krijuar ditët e fundit dhe që ka për qëllim, siç thot ai, prishjen e konsensusit historik parlamentar të 21 korrikut për reformën në drejtësi. Para nisjes urgjente për në Shqipëri, kryetari i Kuvendit Ilir Meta konsumoi një drekpune me eurodeputetin Knut Fleckenstein, ku të pranishëm ishin dhe kryetari i opozitës Lulzim Basha, deputetët socialist Pandeli Majko dhe Ulta Xhaçka. Zyrtari i lartë evropian apeloi që zgjidhja për 7 ligjet të gjendet në Tiranë nga politika shqiptare. Pas betejës tonë të përbashkët për reformën në drejtësi, gjatë ditëve dhe javëve në vazhdim, jo ne, por ata do të gjejnë një zgjidhje të përbashkët për respektimin e ligjeve. Euralius, organizmi që ka asistuar në themel reformën në drejtësi, ka kërkuar që vettingu të miratohet brenda korrikut. Kjo për shkak se implementimi i reformës nis nga ky institucion dhe se nga ky proces varet rekomandimi për çeljen e negociatave për në Bashkimin Evropian. Ora News ka mësuar se palët po negociojnë për thirrjen e një seance parlamentare për miratimin e ligjit të vettingut, të veçuar nga 6 ligjet e tjera që përbëjnë paketën e emergjencës për reformën. Po të njëjtat burime thanë se PD, PS dhe LSI duhet të japin konsensus për thirrjen e Kuvendit, pasi ndryshe miratimi i ligjit është i pamundur, pasi mund të ankimohet në gjykatë kushtetuese. Euralius thot se vullneti i palëve që votuan me 140 vota bazën kushtetuese duhet të rikonfirmuar edhe për ligjin e vettingut. Ligji për vettingun risolli debatin për reformën në drejtësi dhe mosmarrveshjet mes PS-s dhe PD-s për thelbin e ligjit, por edhe për procedurën e miratimit të tij. Euralius ju ka dërguar Komisionit Posaçëm Parlamentar në orët e vona të së martës ligjin e ripërpunuar që pasqyron ndryshimet e fundit kushtetuese të miratuara me konsensus. Partia Demokratike ka kërkuar kohë për ta vlerësuar ligjin, ndërsa ai qëndron bindje se ai nuk mund të miratohet pa hyrë në fuqi kushtetuta e re. Euralius në orët e vona të së martës i ka nisur Komisionit të Posaçëm të reformës në drejtësi ligjin për vettingun të ripunuar pas ndryshimeve të fundit kushtetuese të miratuar me konsensus në parlament. Projekt ligji u është vënë në dispozicion deputetëve të majorancës dhe opozitës, me qëllim miratimin në një kohë sa më të shpejtë të tij për shkak se ky institucion i paraprin implementimin të reformës në drejtësi, pasi ngrihet struktura që do të kalojë në si të gjithë sistemin, përfshirë edhe gjyqtarët dhe prokurorët e institucioneve të reja. Kjo ka qenë edhe arsyeja pse Partia Demokratike ka kundërshtuar mbajtjen e një mbledhje të Komisionit të Posaçëm Parlamentar, i parashikuar për të mërkurën. Burime pranë Partisë Demokratike i thanë Ora News se drafti ka ardhur shumë vonë dhe argumentojnë se është e pamundur që të formulojnë një opinion brenda ditës, ndaj ekspertët po e shqyrtojnë me detaje dhe po përgatisin vërejtjet mbi të.
po të njëjtat burime konfirmuan se janë disa çështje të cilat ka nevojë të rishikohen në ligj, duke shprehur gatishmërinë për të ulur në komision dhe për t'i diskutuar. Po të njëjtat burime thanë se ky ligj nuk mund të miratohet pa hyrë në fuqi kushtetuta e re, por thonë se kjo nuk i pengon palët që në këto ditë të dakordsojnë të gjitha çështjet dhe të finalizojnë ligjin për të qenë gati për miratim në seancë plenare, fill pas hyrjes në fuqi të amendamenteve kushtetuese, 15 ditë pas votimit në fletorin zyrtare, diku pas datës 10 gusht. Kryetari i Komisionit të Posaçëm për reformën në drejtësi Fatmir Xhafaj thotë se edhe opozita është njohur që prej 4 korrikut me parashikimet e ligjit për vettingun, andaj nuk ka arsye për mos votim në kuvend. Megjithatë, Xhafaj nuk kishte shtrues në arsyetimin nëse votimi i ligjit pa hyrë në fuqi reforma bien ndesh me rregulloren dhe kushtetutën. Xhafaj kërkoi Partisë Demokratike të mos dëmtojë konsensusin e arritur në 21 korrik, ndërsa ndërprerjen e vizitës së kryetarit të Kuvendit Ilir Meta në Shtetet e Bashkuara ia vuri si përgjegjësi opozitës. Kryetari i Komisionit të Posaçëm për reformën në drejtësi Fatmir Xhafaj nuk gjen arsye për mos miratimin e ligjit për vettingun, pasi palët politike, thot ai, janë njohur me parashikimet e draftit që në datën 4 korrik. Një gënjeshtër e radhës nga gjithë ata që kanë pretenduar se nuk kanë kohë për ta njohur ligjin. Në datën 4 korrik, të gjithë anëtarët e Komisionit Posaçëm parlamentar, edhe ata që ishin pjesëmarrës, edhe ata që bojkotonin në mënyrë të vazhdueshme procesin, pas një shkak, kanë marrë projekt ligjin, janë njohur me projekt ligjin. Ajo që është dërguar dje është reflektimet që janë bërë projekt ligjit, bazuar në ndryshimet e fundit kushtetuese. Ky projekt ligj është i gatshëm për të shqyrtuar me këto ndryshime, për të votuar dhe për të kaluar në seancë plenare. Thirrjen e një seance për votimin e projekt ligjit Xhafaj e shtriu në kohë, duke vënë afatin minimal këtë javë dhe atë maksimal mesin e gushtit, por i pyetur nëse votimi i këtij ligji para afatit 2 javor që parashikon kushtetuta për hyrjen në fuqi të reformës, Xhafaj tha: Kushtetuta nga pikpamja formale ka hyrë në fuqi, sepse është bërë shpallja publike e ligjit. Kërkon një kohë për ta bërë vepruese, për ta bërë zbatuese, por norma është në fuqi, në vetvete. Po për të bërë efektive, natyrisht kërkon 15 ditë kohë. 14 ditë përpara nuk mund bëhet efektive, nuk mund ngrihet një institucion pavarësisht se parashikon dhe kushtetuta e re, sepse duhet ky 15 ditë. Por nga pikpamja e ekzistencës së normës, ajo është e pranuar nga ky fakt. Mund të bëhet ashtu, mund të bëhet për më vonë, edhe në mes gushtit po të dëshiroj, për mua është një çështje që ka pak rëndësi. Ndërsa Xhafaj komunikonte me gazetarët, zyra për shtypje kuvendit njoftoi se krye parlamentari Ilir Meta kishte ndërprerë vizitën në SBA për shkak të konfuzionit të krijuar me 7 ligjet që bëjnë të zbatueshëm reformën. Komenti i tij ishte ky: Unë nuk e di këtë, po më vjen keq që i kanë prishur edhe vizitën i kanë ndërprerë vizitën zotit Meta, Partia Demokratike për të rivendosur konsensus, një konsensus që nuk ka nevojë për shumë deklarata, nuk ka nevojë për shumë pengesë. Komisioni i Posaçëm për reformën në drejtësi ka shpërndar ftesa për një ceremoni të posaçme për miratimin me konsensus të reformës në drejtësi. Prej ditësh janë shpërndar ftesat ku thuhet se ceremonia është një vlerësim plotësisht i merituar pas kalimit me sukses të reformës kushtetuese pas një pune me përkushtim të një ekipi të jashtëzakonshëm. Por për opozitën, koha nuk është për fest, por për të përveshur mëngët. Nën kryetari i Komisionit Posaçëm, deputeti Oert Bylykbashi, thotë se ceremonit duhen lënë mënjan dhe duhet të nisë puna e përbashkët për miratimin e 7 ligjeve që bëjnë të zbatueshme reformën në drejtësi. Opozita është gati të angazhohet në hartimin konsensual të këtyre ligjeve, duke nisur me vettingun, sigurisht në përputhje me kushtetutën dhe procedurat kushtetuese që sigurojnë legitimitetin e reformës, thot në letrën që Bylykbashi adreson kryetarit komisionit Fatmir Xhafaj. Sipas tij, tani është koha për angazhim dhe jo vetë kënaqësi, shfaqje apo ceremoni pompoze për një proces që sot nuk nderon PS-n dhe kuvendin pas vonesës 2 vjeçare në miratimin e reformës në drejtësi. Elektronik në tërësi. Hapet votimi. Pas pezullimit nga detyra të gjyqtares së gjykatës së lartë Majlinda Andrea e akuzuar për korrupsion, asaj i sekuestrohen edhe llogaritë bankare. Me kërkesë të organit të akuzës, gjykata e lartë ka pranuar kërkesën e prokurorisë për sekuestrimin e 50.000 eurove që ishin në llogaritë bankare të bashkëshortit të saj, Odisea Andrea, në 2 banka të nivelit të dytë.
Sekuestrojnë llogaritë bankare të gjyqtares së gjykatës së lartë Majlinda Andrea dhe bashkëshortë të saj Odisea Andrea. Me kërkesë të prokurorisë së përgjithshme, gjykata e lartë vendosi sekuestër preventive mbi llogaritë bankare në shumën 50.000 euro në emër të Odisea Andreas, bashkëshortë të gjyqtares. Dy bashkëshortë dyshohet se kanë kryer veprën penale të korrupsionit pasiv të gjyqtarëve. Nga hetimit i prokurorisë janë krijuar dyshime të arsyeshme se gjyqtarja Andrea ka marrë nëpërmjet bashkëshortit të saj shumën prej 50.000 euro nga disa persona të cilët ishin palë në një proces gjyqësor civil në gjykatën e lartë. Prokuroria e përgjithshme kërkoi nga gjykata e lartë vendosjen e sekuestrës preventive mbi disa llogari bankare të Odisea Andreas në vlerën totale rreth 50.000 euro, shumë e njëjtë me atë që dyshohet se është marrë në formën korruptive. Llogaritë bankare të bllokuara gjenden në 2 banka të nivelit të dytë. Kërkesa e prokurorisë së përgjithshme është pranuar nga ana e gjykatës së lartë. Do të vijojmë në të tjera informacione. Sekretari Demokrat për Zgjedhje TV Kaso ka denoncuar atë që e konsideron si sundim të bandave në qytetin e Kavajës. Kaso thot se një ditë më parë në Kavaj, njerëz të Elvis Roshit kanë dhunuar sërish qytetarin Julian Kola, i cili një muaj më parë denoncoi dhunën që ushtroi ndaj tij vllai i kryebashkiakut. Drejtori i OSHE-s kishte shkuar për t'u ankuar mbi një faturim të padrejtë. Dje, banda e Roshit ka sulmuar sërish një qytetar, i cili një muaj më parë denoncoi dhunën shtazarake të ushtruar ndaj tij nga vllai i Roshit, drejtor i Ramës në OSHE-n e Kavajës, në ambientet e institucionit ku qytetari Julian Kola kishte shkuar për t'u ankuar për një faturim të padrejtë. Dje, e njëjta bandë ka dhunuar sërish këtë qytetar, i cili denoncon publikisht se ushtari i Roshit e ka goditur edhe brenda furgonit policisë, edhe më keq, edhe në ambientet e komisariatit, ku njerëz me uniformën e shtetit e kanë kërcënuar që të tërhiqet e të mos bëj kallëzim. Kush është motivi që e bën Ramën të mos ndahet dot nga këta kriminal e nga kjo bande armatosur me të cilët ndan pushtetin? A janë tenderat disa milion euro që duhet firmos Elvis Roshi, si ai i projt të Leshniqës, para që oligarkia i ndan mes vedit? Apo është projekti fantazëm i portit Karpenit, ku pasuria kombëtare i jepet një firme të sajuar me 100 pound pasuri, e cila më pas e tregton sipas qefit këta aset të rëndësishëm të vendit. Aplikimet për regjistrimin në universitete për maturantët nisi në datën 29 korrik. Ministri i Arsimit publikon skemën për mënyrën se si duhet të procedojnë ata. Fillimisht maturantët duhet të kryejnë një pagesë në shumë prej 2.000 lekësh në një bankë të nivelit të dytë dhe më pas duhet të paraqiten me mandatin e pagesës pranë shkollës ku kanë përfunduar gjimnazin për vijimsinë e procedurave. Në datën 5 shtator, institucionet e arsimit të lartë publik dhe jo publik do të shpallin fituesit. Publikimi i rezultateve të maturës shtetërore dhe skema aplikimit në universitete ka përfshirë në debate opozitën dhe Ministrinë e Arsimit se procedurat nuk janë kryer në kohë për maturantët, duke krijuar konfuzion në radhët e tyre. Nisur nga këto deklarata, zëvendës Ministri i Arsimit Nora Malaj sqaroi skemën e aplikimit në universitete. Duke filluar nga data 29 korrik, maturantët duhet të kryejnë pagesën 2.000 lekë në një bankë të nivelit të dytë dhe më pas duhet të shkojnë në shkollën ku kanë përfunduar gjimnazin për të aplikuar në programet që dëshirojnë të vazhdojnë studimet e larta. Maturantët në çdo cep të Shqipërisë, po dhe në çdo cep të globit, nëse kanë telefon, mund ta bëjnë aplikimin vet. Duke bërë aplikimin, pra duke hyrë ke faqja, duke downloaduar atë dhe duke bërë hyrjen, ai mund të bëjë plotësimin mbasi ka marrë të çelësin e hyrjes. Sigurisht, ne kemi marrë të gjitha masat, të gjithë drejtoritë e shkollave, të jenë në gatishmëri maksimale, pra nuk do ketë ditë pushim as premte as shtunë as diel as tën. Në datën 5 shtator, institucionet e arsimit të lartë publik dhe jo publik du të shpallin fituesit. Maturanti kur bën plotësimin të bëj kalkulimin, ka shansin tani që të bëj gjitha kalkulimet për të realizuar edhe institucionin që ai do, edhe degën që ai do, edhe për të bërë llogaritjen e kostos financiare për ta përballuar familja atë që kërkon. Deri në datën 20 shtator, duhet të përfundoj faza e parë e regjistrimit të maturantëve fitues në universitete. Pas kësaj date, për vendet bosh, do të ketë një fazë të dytë të regjistrimesh.
Bashkia e Tiranës ka përfunduar rikonstruksionin e kopshtit nr. 52 në kryeqytet. Investimi në fjalë jep mundësi akomodimin në kushte më cilësore të vegjëlve. Dyert e kopshteve dhe të qerdheve do të qëndrojnë të hapura gjatë verës për të lehtësuar prindrit të cilët janë në marrëdhënie pune. Brenda këtij mandati, Bashkia e Tiranës përveç ndërtimeve të institucioneve të reja, synon rikonstruksionin total edhe të 23 kopshteve për të cilat nuk ka nisur ende ndërhyrja. Një tjetër kopsht i rikonstruktuar në kryeqytet do t'i japë mundësinë vogëlueshëve të akomodohen në kushte të favorshme. Në radhë, ky është kopshti 12 i rindërtuar ose rihabilituar nga Bashkia e Tiranës brenda pak muajsh, nisur nga emergjenca për të ndërhyrë në këto institucione parashkollore për shkak të problemeve të infrastrukturës dhe mungesës së kapaciteteve për të përballuar fluksin e fëmijëve. Bashkë me Supermanin erdhëm sot që të shkonim kopshtin e ri. Ky është kopshti 12 nga 23 kopshte që po rikonstruksiohen totalisht kësaj vere dhe vjen mirë që jemi më shumë se gjysmën e rrugës. Kopshti numër 52 në Tiranë është gati për të pritur fëmijë të vegjël dhe gjatë muajit gusht, pasi Bashkia e Tiranës ka vendosur të mbajë dyert hapur të këtyre institucioneve. Jo vetëm është shtuar kapaciteti, jo vetëm kemi një modernizim të gjithë ambienteve të kuzhinës, të atelieve, të këndit lodrave që po shoqëron gjithë kopshtet tona të reja, po mbi të gjitha kemi edhe një modernizim të shërbimit gjatë gjithë muajit gusht, pavarësisht se tradita ka qenë që kopshtet mbylleshin, kopshtet do të vazhdojnë, thjesht do të koordinohemi me oraret. Bashkia parashikon që të vijojë me rikonstruksionin e 23 kopshteve të tjerë dhe sipas informacioneve nga Qendra Ekonomike e Edukimit dhe Zhvillimit të Fëmijëve, është rritur kërkesa e prindërve për të zgjedhur institucionet publike për arsimimin e të vegjëlve të tyre. Do të kalojmë tani tek zhvillimet nga bota. Mbi 8.000 ushtarët e arrestuar në Turqi si të përfshirë në tentativën për grushteti përbëjnë vetëm 1.5% të personelit ushtarak. Këto shifra janë bërë publike nga ushtria e Turqisë, e cila tha gjithashtu se 1214 prej tyre ishin kursant në shkollat ushtarake. Në bazë të njoftimit, fuqistët arritën që të marrin në kontroll 35 avion, 37 helikopter, 172 makina dhe 74 tanqe ose thënë ndryshe 7% të inventarit të makinerive ushtarake. Ushtria e Turqisë ka bërë me dije se në tentativën për grushteti kanë marrë pjesë në total 8.651 antar të forcave të armatosura, ose të ndryshe vetëm 1.5% nga totali i personelit ushtarak. Në bazë të njoftimit që ka ardhur nga zyra e shtypit të ushtrisë, 1.676 prej tyre ishin rekrut, 1.214 ishin kursant në shkollat ushtarake, ndërkohë që pjesa tjetër ishin ushtar dhe pjesë e stafit drejtues. Edhe në këtë komunikat të radhës zyrtare, akuzuari kryesor si datori dhe mbështetësi i grushtit të shtetit është Fethullah Gülen, kleriku i cili jeton në Shtetet e Bashkuara që prej vitit 1999. Fraksioni i ushtrisë arriti që të marrë nën kontroll 35 avion, 24 prej të cilëve avion ushtarak, 37 helikopter, 172 makina të pajisura me armë, si dhe 74 tanqe. Sipas burimeve zyrtare, këto makineri ushtarake përbëjnë vetëm 7% të inventarit total. Gjithashtu njoftohet se fuqistët për disa orë patën nën kontroll 3 anije të marinës. Në tentativën për të rrëzuar qeverinë u vra në total 246 qytetar, ndërkohë që u plagosën më shumë se 2000 të tjerë. Ushtria e Turqisë deklaroi se këto shifra tregojnë qartësisht se puçi organizua vetëm nga një fraksion i forcave të armatosura. Këta të fundit arritën që të krijojnë një situatë të destabilizuar në vend për disa orë, përpara se qeveria të merrte sërish kontrollin në të gjithë territorin. Të arrestuar do të jenë në pritje të një vendimi nga gjykata për të mësuar dënimet e tyre. Autoritetet greke e kanë shtyrë shqyrtimin e kërkesave për azil që janë depozituar nga 8 ushtarët turq që u aratisën pas tentativës për grushteti. Mediat helene kanë raportuar se procesi do të zhvillohet pas afro një muaj, gjë që mund të nervozojë zyrtarët e Ankaras. Këta të fundit kanë kërkuar një ekstradim të shpejtë të ushtarëve, të cilët akuzohen për tradhti kombëtare. Ekzaminimi i kërkesave për azil për 8 ushtarët turq që u aratisën drejt Greqisë pas tentativës për grushteti është shtyrë për në muajin gusht. Lajmi është përcjell nga mediat helene, të cilat bëjnë me dije se intervista do të mbahen përgjatë datave 19, 23, 24 dhe 25 gusht. Kjo gjë mund t'i jap kohë avokates së tyre ligjore për të përgatitur më mirë. Shtyrja e fatit të shqyrtimit të kërkesave mund të nervozojë zyrtarët e Turqisë, të cilëve fillimisht ju tha se procesi do të zgjaste afro 2 javë. Ankara ka kërkuar ekstradim të shpejtë të aratisurve.
të cilët i akuzon për tradhti kombëtare. Nga ana tjetër, ushtarët druhen se një rikthim në vendin e origjinës mund të kushtoj atyre jetën, si dhe mund të rrezikojë familjet. Turqia deri më tani ka arrestuar ose ka shkarkuar nga detyra afro 60.000 persona, këtu përfshihen ushtar, oficer policie, gjykatës, mësues, pedagogë dhe tjerë. Gjithashtu, vendi shpalli gjendjen e jashtëzakonshme që u lejon autoriteteve të mbajnë të arrestuarit për të jafatit që parashikohet në ligj, edhe në rast se ndaj tyre nuk është ngritur ende asnjë akuzë. Ndërkohë, parlamenti pritet të diskutojë shumë shpejt rikthimin e dënimit me vdekje. Presidenti Recep Tayyip Erdogan ka deklaruar se kjo është një kërkesë e popullit dhe se do ta miratoj ligjin në rast se parlamenti do të votojë pro. Për këto arsye, zyrtarët e Shteteve të Bashkuara, si dhe ata të BE-s, i kanë bërë thirrje Ankaras që të respektojë parimet e sundimit të ligjit, si dhe të mos shkel vlerat e saj demokratike. Zhvendosemi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku Hillary Clinton është zyrtarisht gruaja e parë që nominohet në një garë presidenciale nga një prej dy partive kryesore. Në lidhje direkte me konventën e demokratëve, ajo u shpreh lumtur për këtë arritje, teksa u shpreh se të gjitha vajzat e vogla mund të ndërrojnë për të zgjedhur presidentet e ardhshme të Amerikës. Në ditën e dytë të konventës, Hillary u mbështet edhe nga bashorti i saj, ish-presidenti Bill Clinton. Demokratët kanë zyrtarizuar Hillary Clintonin në zgjedhjet për Shtëpinë e Bardhë, e cila bëhet kështu kandidatja e parë grua që nominohet për garën presidenciale të Shteteve të Bashkuara. Ish-sekretaria e shtetit nuk ndodhej në Filadelfia, por komunikoi me përkrahasit e saj përmes një lidhjeje direkte. Në ekranin gjigant u shfaqën njëri pas tjetrit të gjithë presidentët amerikanë e më pas Hillary Clinton. Në fjalën e saj, Clinton u shpreh lumtur për nominimin, teksa dërgoi edhe një mesazh për të gjitha vajzat që mund të kenë qëndruar zgjuar vonë në mbrëmje për të pritur zyrtarizimin e saj. And if there are any little girls out there who stayed up late to watch, edhe nëse aty ka ndonjë vajzë të vogël e cila qëndroi zgjuar për të më parë mua, më lejoni të them, unë mund të bëhem presidentja e parë grua, por një nga ju do të jetë radhës, kishin fjalët e Clinton. Hillary mori edhe mbështetjen e bashkëshortit të saj dhe njëkohësisht presidentit të 42 të Shteteve të Bashkuara, Bill Clinton. Hillary is uniquely qualified to seize the opportunities and reduce the risk we face. Hillary ka një aftësi unike për të shfrytzuar mundësitë dhe për të reduktuar rreziqet me të cilat ne po përballemi. Ajo ka aftësinë për të sjellë ndryshimin. Vetëm bëheni të ditur një problem, ktheuni pas një muaji dhe ju do të shihni që Hillary do të ketë shënuar përmirësime. Kjo është edhe arsyeja sepse ju duhet që ta votoni atë, pasi Hillary nuk do të heqë dorë asnjëherë nga ju, u shpreh presidenti. Edhe në ditën e dytë të konventës, Bernie Sanders e shfaqi hapur mbështetjen e tij, por një moment emocionues ishte kur vëllai i senatorit të Vermontit foli përpara të pranishmëve. I want to bring before this convention the names of our parents, Eli Sanders and Dorothy Glassberg Sanders. Dua të përmend në këtë konvent emrat e prindërve tan, Eli Sanders dhe Dorothy Glassberg. Ata nuk patën një jetë lehtë dhe vdishën të rinj. Jam i sigurt që do të ishin krenar për arritjet e djalit të tyre, u shpreh Larry, duke prekur emocionalisht edhe vëllain e tij Bernie. Do të shkojmë tani drejt për së drejti të nderuar teleshikues me pamjet e ofruara nga agjencia publike Reuters në Poloni, ku po zhvillohet ceremonia e mbërritjes Papa Franceskut në këtë vend. Papa organizon një vizitë pesditore, ku në një nga këto ditë do të shënohet edhe Dita e Rinisë, një organizim i përvitshëm ky i Kishës Katolike. Janë fjalët që mbahen nga zyrtarët polak, pikërisht për të mirëpritur Papa Franceskun në këtë vend. Kujtojmë që gjatë udhëtimit të Papës në Poloni, ai ka kryer një bashkëbisedim me gazetarët, një bashkëbisedim ky i zakonshëm i Papës, ku ka folur, ka reaguar edhe për ngjarjen që ka ndodhur në Francë, ku një ekstremist vrau prifin atë Jacques Hamel në një kishë pranëmeri të Francës. Są Światowe Dni Młodzieży.
To dla nas, Polaków, Kujtojmë që kjo vizitë e Papës është një vizitë 5 ditore dhe do të shënohet edhe dita e rinisë. Wydarzenie serca, ale przede wszystkim wydarzenie ducha odbywa się w tym mieście, mieście świętego Jana Pawła II, Karola Wojtyły. Ishim ra drejt për së drejti në Poloni, ku po organizohet ceremonia e pritjes për Papa Franceskun. Kemi arritur në fund të këtij edicioni lajmesh, por ju kujtoj të nderuar teleshikues që për lajmet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota mund të na ndiqni në faqen online të Ora News për të denoncuar dhe raportuar një ngjarje që shqetëson apo jeni të pranishëm. Telefononi në numrin e radio televizionit Ora News 069 40 31 600 ose na shkruani në adresën e emailit redaksia.ora@gmail.com. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.